Nëse unë do të bëjmë presidente e vendit, do të punoja shumë për të gjëra që vendi ka nevojë. Së pari do të ndërtoja shumë shkolla dhe spitale, sepse populli ka më së shumti nevojë për to. Si presidente, do japja shumë kontribut që të paktën për ndryshoj jetën e disa njerëzve. Do të japja më shumë fabrika që të punësohen të rinjtë e të mos largohen nga dheu i tyre. Mendoj që përkroja e projekteve për ngritjen e vetdijes tek njerëzit për pasojat e bullizimit do të kishte një efekt pozitiv dhe do të ndihmonte me zvoglimin e kësaj dukurie. Nëse një ditë do bëhesha presidente e Republikës së Kosovës, gjëja e parë që do e bëja do të ishte ndërtimi shumë paqeve me lodra e me lule, ku fëmijët do të mund të lodhin e të lexonin librat e tyre që ju pëlqejnë. Do të ndëshkoja me ligj personat që ndotin ambientin. Qëllimin që dikur i ka pasur, do shtak një dit edhe unë do të bëhem se ajo, inspirim për gjdo vajzë. I betonë sot para jush se një dit do jam unë presidentja Kosovës, do të uthëheq me strategjinë të otës, menqurinë e lejnës dhe dashurinë e kogjes. I falim dhe i bjush. Thank you.